Po na, nëse i kthehemi hartave, mm. shohim që Rusia është një vend shumë i madh, kufizohet me lindjen e mesme, kufizohet me Azin, kufizohet edhe me Evropën. Mm. Madje në politikën e brendshme e Rusë, do të thotë gjithmonë ka qenë kjo dilema se kush jemi ne. A jemi evropian, mm. a i takojmë lindjes së mesme apo i takojmë Azin, sepse territori është shumë i madh. Uh, edhe pse në Uralë është uh, realisht ku jeton shumica e popullsisë ruse, pastaj fillon Siberia dhe terreni terreni i egërt, Unë e mendoj Rusia e ka prit këto. Nëse e kshyrem historikisht, në dy luftra të mëdha historike, kur kanë përfundu luftra napoleoniane, pse ka dështu njëna prej arsyve që ka dështu napoleone, është kur ka tentu me sulmu uh, për andorinë ruse atë ko, në kohën e dimrit. Njëjtë nga bime ka bo për shamu edhe Adolf Hitler e ka sulmu mm. Uh, bashkimi sovjetik, edhe pse s'pon kujtojt a ushujt bashkimi sovjetik uh, në, në atë ko, uh, e ka sulmu edhe ka ndështu dimrit. Edhe në tashtë, nëse Rusia, un po them nëse Rusia nuk sulmon me me armatëm, kësaj rrade ka më umbrojt me, me dimër. Edhe masni një kjo dimri jep kohë asaj për me u fuqizu, që shë bojnë ato nuk e di, po onë bësejt që është momenti ma i mirë, momenti ma i mirë për rësët për me u fuqizu, ndo është adhe me mendu që ka ka me bo. Onë e bësejt që këto të gjitha janë të kalkulume. Se historia e mërëdhenjëm më dërkomtare nga të reganë që ka pas luftrat të të, të mershme për gjatë historis, po disa shtete për shemb fitojnë edhe pse humbin në numra, fitojnë ideologjikisht. O për shemb në, në nivel akademik e thuhet edhe për luftën e SHBA-ve në Vietnam për shemb. Stojçi në numra, shba ka humbur luftën në Vietnam, por e ka fituar ideologjikisht sepse ka arritur me planun bashkimin sovjetik, mos më shpërndoi do thot, thotë ideologjin, ideologjinë, ideologjinë e saj. O çka këshambuj me çdo tjetër këto është që uh, Rusia historikisht uh, ka qenë për të mbrojt, edhe ka qenë shenë një farë paranoja, këtë gjithë ka sulmu, para se uh, kur unë ndi e, e Ajo realisht gjithë mund uh, i ka hum këto luftra, por gjithë e ka fitu atë sigurin e sojna. Uh, për shamë bashkim e Evrop... bashkimit e evropian kanë qenë që me of ofru Bielorusin, Ukrainën, edhe Gjorgjin me bu pjesë të Bashkimit Evropian, ja u kanë liberalizuar vizat, kanë partneritete ndërkombëtare, ishte partnership që thirrën. Do të thotë, unë mendoj që në aspektin gjeopolitik, kjo është një arsye mirë me u arsye tu për mimbrojt interesat ekonomike që këta po rëzikojnë rrezikojnë sigurinë uh, sigurin se po i shkelin vijat të kuqe. Dikur edhe shtetet e Baltikut kanë qenë vijat të kuqe, po ka të qenë koha e tjilë dhe ato kanë arritë që me u shkëpu prej vijave të kuqe, me bu pjesë e, e, e bashkimit e